që me kalimin e kohës kanë dalë të rëna plëtsuse ku në kanë bënë dhije që ne kemi pa dhe kontakt me të vite për para. Dhe kam konfirmuar që ajo nuk ka qenë një paciente kronike me probleme madhore në dorë. Me komunikim me familjarët, me disa dhëna që më japin ata, tregon që pra disa vitesh është tamam i shërbim të punë. Nuk e di çfarë kushtesh private apo por paktën tu kenë, ka marrë një shërbim me një terapi për një qëllim të humorit në ankë, e cila në ndodhë gjithë ditë ne në punën tonë dhe në të bishmërin tonë. Pra, konfirmoj edhe një herë para jush që ajo nuk ka qenë një pacient me problem madhor psikiatrik, sepse po të ishte e tillë, dhe të ishte e ndjekur, jo vetëm nga ne, po edhe nga gjithë faktorët e tjerë që merren me tratimet e smundjeve psikiatrike.